Në sektorin e rendit, sigurisë publike dhe gjurmim për andalimit të krimit kundër personit, shteti paguan 6.720 punonjës policie, specialist të rreni, shefa e drejtues të lartë, madje dhe psikolog për rastet e paralajmërimit për krime në familje. Mirpo, ja çfarë tregojnë këto katër fakte. E para, para ditën e së premtes në mes të Tiranës, përballë gjykatës e 100 metër larg drejtorisë së policisë, u bë një tjetër vrasje dhe plagosje. E dyta, brenda 4 ditëve të para të muajit qershor, ka ndodhur 4 vrasje, një në Tepelen, një në Vlorë, një në Lushnjë dhe kjo e ditës së premte në Tiranë. E treta, nga data 10 maj deri më 29 maj, në Vlorë është vrarë me atentat Bledar Birçaj e Delon Troqe, dhe është plagosur rënd, po në një atentat tjetër, Edison Begaj, ndërsa në Shkodër e Elbasan janë vrarë Emiliano Ndou dhe Everest Çakaj. E katërta, 2 ditë pas emërimit në detyrë, ministri i Brendshëm Bledar Çuçi bëri këtë deklaratë publike. Ju bëj me dije të dhënat e një sondazhi që tregojnë se 80% e qytetarëve ndjehen tepër të sigurt në jetën dhe punët e tyre. Krimet kanë pësuar rënje edhe me organizimin që do bëj. Ato do të paksohen më tepër. Por ky është bilanc. Në 5 muajt e parë të vitit në drejtimin e ministrisë nga Çuçi, kemi rritje 32% të krimeve dhe trefishim të vrasjeve. Sipas të dhënave të raportuara, rezulton se vetëm gjatë muajit maj ka ndodhur 318 krime në mjedise publike dhe një vrasje në çdo 3 ditë, ndërsa 4 ditët e para të muajit qershor ka nisur me nga një vrasje në ditë dhe me 17 plagosje të rënda në total. Situata sunduese e krimit me liri të plot ka krijuar panikun tek qytetarët që, pa çka se nuk kanë lidhje me akmarrje dhe përleshje të armatosura, mund të plagosen apo vriten edhe duke shëtitur, duke qëndruar në kafene në hyrje të pallatit e lulishte, siç po ndodh faktikisht. Por referuar heshtjes përballë kësaj situate, bëjmë pyetjen: çka ka bërë apo bën ministri i Brendshëm? Deri më 25 prill, Bledi Çuçi ishte në fushat, madje edhe detyrën ja delegoi njërit prej zëvendës ministrave, i cili edhe vetë ishte në fushat elektorale në Dibër. Pas 25 prillit, Çuçi ka vazhduar festat me ahengje për fitoren e pushtetit dhe mandatit të tij, me patronazhist, militant, drejtues partie lokale drejtor në çdo fshat e qytet të qarkut Gjirokastër. Ndërsa tani ka nisur disa ditë relaksi me qetësi, trajtim ushqimor bio e hipizëm në disa ferma dhe resorte periferike të Tiranës, në sigurinë e plot të policisë e gardës. Në heshtje të plot, po e kalon këtë situatë rënde dhe Kryepolicia Ardi Veliu, duke na krijuar jo perceptimin, por bindjen se qysh prej muajit shkurt 2018 në këtë detyrë, misioni i tij vetëm është të garantoj bizneset e Ndrageta dhe lirin vepruese të krimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.